Europa kërkon me sistem që të bien vetë dakord pun dhënësit dhe pun marrësit. Dhe qeveria thjesht të ketë një rol kortezie, të ketë një rol që vetëm të udhëheqi, por jo të ndikoje në veprime dypalshe të dy palëve. Fatkeqësisht nuk për qeverinë tonë është utopik, as nuk mendohet që do të ndodhi një gjë e tillë. Mirë po, vazhdon aksioni i pagës statutore europiane, pavarësisht nga çështjet e pandemisë dhe luftës në Ukrainë, të cilat i kanë deviju ose i kanë vështirësu pak agjendat e Parlamentit Europian, dhe ne kemi shpresën kuadër të plotësimit kushteve për qenën tanë Bashkimin Evropian, kuadër të negocimit të plotësimit të 31 kapitujve, të cilët tashmë janë hapur dhe po negociohen, po besoj që do të ketë një gjë të tillë. Ne kemi bisedu bashkë, ne kemi kontakte të vazhdueshme me Këshillin Ekonomik e Social të Parlamentit Evropian, dhe ata këtë vit do të përpiqen të dërgojnë një mision në Shqipëri vetëm për të paqë çështjet e dialogut social, të mirë funksionimit të dialogut social, dy apo tre palësh, sepse ne s'kemi as dy palësh, as tre palësh. Ne s'kemi as rregulla loja, s'kemi as ligj për kontratën kolektive, s'kemi as ligj për sindikatat, dhe këtu më tani bëhet një amalgam, dikush një sindikat me 100 antar, dikush me 10 antar, dikush me 5000 antar, secila manipulohet nga qeveria dhe krijohet ajo sindikatat e verdha apo sindikatat nënshtruara që ne quajmë shpesh, të cilat e deformojnë tregun dhe fatkeqësisht faturën e marrin punonjësit, të cilët nuk mbrohen dhe ngelin në sulmin e pundancit të qeverisë. Njëhet nga përvoja deri tanishme, Kol, që në përgjithësi ato që e mbrojnë më shumë punëmarrësin, qoftë për efekt të pagës, qoftë për shkaqe të tjera, janë marrëveshjet kolektive të punës, të cilat në fakt vendosin sanksione. Kushtetuta. Është kushtetuta. Kushtetuta marrëveshjet të punës. Pse nuk kemi marrëveshje pothuajse në çdo sektor? Ne kemi disa marrëveshje, unë nuk e di nëse ato janë funksionale apo jo. Që të flasë bashkë, kemi diskutuar disa herë, ndoshta edhe në ambiente publike, janë tërësisht formale. Dhe mendo se kur del nga goja një kryetarit një sindikatës më të madhe në Shqipëri, mendo se çfarë situata është, janë tërësisht formale. Dhe vitet e fundit ka pas përkësim, sidomos në sektorin publik. Nëse në sektorin privat është arrit një frym bashkëpunimi, ndoshta dikun me gentiles, dikun me detyrim, dikun sepse edhe janë standardet europiane, thash për shembull firmat që punojnë me mall porositësi për tregun e hujë, ata u vënë kushte që duhet të ketë standardet minimale të punës, të sigurisë në punë, të shëndetit, kontraktimit kolektiv, negocimit kolektiv, që ata ti lidhin kontratën për të marrë produktin. Kështu që në këtë kuadër fatkeqësisht është ajo që tha përpara, mungon ligji. Këtu nuk ka ligj fare. Tani ne jemi në debat, të cilin e kemi humbur ndoshta me Ministrinë e Arsimit, por jemi krenar që qëndrojmë parimeve, sepse Ministri i Arsimit nuk është pundhënës i arsimtarëve. Ministri i Arsimit bën një kontratë formale me dy sindikata dhe përjashton tërësisht organizatat e arsimtarëve të tjera për të marrë pjesë në nënshkrimin e kësaj kontrate.